Gratë dhe alkoolit, vendi me konsumin më të lartë në botë. Në mbarë botën, konsumi e alkoolit nga gratë ka marrë një rëndësi të veçantë në studimet e fundit. Ky fenomen nuk një kufi gjeografik dhe përfshin një gamë të gjerë shtresash sociale dhe moshash. Përqindjet e konsumit ndryshojnë, por tendenca është në rritje, veçanërisht në vendet me ekonomi të zhvilluar. Statistikat globale tregojnë një panoramë të ndryshueshme kur bëhet fjalë për konsumin e alkoolit nga gratë. Ndërsa në disa vende konsumi është relativisht i ulët, në të tjera shifrat janë alarmante. Kjo ndryshim mund të shihet si pasqyrë e ndikimit të faktorëve të ndryshëm kulturor, ekonomik dhe social. Kultura dhe tradita luajnë një rol të rëndësishëm në sasinë e alkoolit të konsumuar nga gratë. Në shoqëritë ku konsumi i alkoolit është tabu ose kontrollohet rreptësisht, gratë zakonisht konsumojnë më pak. Megjithatë, globalizimi dhe ndryshimet sociale po sfidojnë këto norma tradicionale, duke ndikuar në rritjen e konsumit të alkoolit. Vendodhja gjeografike gjithashtu ka një ndikim të madhë në sjelljet e konsumit të alkoolit nga gratë. Për shembull, vendet nordike dhe ato me klimë më të ftohtë kanë tendenca më të larta të konsumit të alkoolit, ndërsa në vendet e ngrohta, konsumi mund të jetë më i ulët. Kjo mund të lidhet edhe me disponueshmërinë dhe normat sociale rreth konsumit. Analiza e faktorëve socioekonomik zbulon se shtresat me të ardhura më të larta dhe në nivel më të lartë arsimimi kanë tendenca më të larta të konsumit të alkoolit. Kjo mund të përfaqësojë një liri më të madhe financiare dhe sociale për të eksploruar dhe për të qenë pjesë e kulturave të ndryshme të konsumit, por gjithashtu rrit rrezikun e pasojave negative shëndetësore dhe sociale. Arsimi dhe informimi luajnë një rol vendimtar në formimin e sjelljeve të konsumit të alkoolit. Njohuritë mbi pasojat shëndetësore dhe sociale të konsumit të tepruar ndihmojnë në zgjedhje më të informuara. Konsumi i tepruar i alkoolit shoqërohet me një sër pasojash negative për shëndetin e grave. Problemet variojnë nga sëmundjet e zemrës të ato të mëqisë dhe ndikimi në fertilitet. Në jetën sociale dhe profesionale, alkooli mund të krijojë pengesa serioze. Dhe gratë që konsumojnë sasi të mëdha, shpesh shihet një rënje në performancën profesionale dhe probleme në marrëdhëniet sociale. Ndikimi i konsumit të alkoolit në marrëdhëniet familjare është thelbësor. Konfliktet, mungesa e komunikimit dhe problemet e tjera shpesh janë pasojë e abuzimit në substancë. Në disa vende, gratë konsumojnë më shumë alkool se sa në të tjera, një fakt që lidhet me faktorë të ndryshëm kultural, socioekonomik dhe edukativ. Kjo kërkon një analizë të thellë për të kuptuar shkaqet dhe gjetur zgjidhje. Analiza e faktorëve që çojnë në konsum të lartë të alkoolit nga gratë në vendet ku ky fenomen është më i përhapur tregon një ndërthurje komplekse shkaqesh. Presioni social, disponueshmëria e lartë e alkoolit dhe mungesa e informacionit mbi pasojat shëndetësore janë ndër faktorët kryesorë. Këto elementë krijojnë një mjedis ku konsumi i alkoolit jo vetëm që tolerohet, por shpesh edhe inkurajohet. Në krahasim me vendet e tjera, vendet me konsum të lartë të alkoolit nga gratë shpesh kanë tradita sociale që promovojnë përdorimin e alkoolit si një mjet për të lehtësuar komunikimin dhe për të festuar ngjarje të rëndësishme. Megjithatë, kjo nuk e justifikon mosprofilin e rreziqeve shëndetësore dhe shoqërore që vijnë si pasojë e abuzimit me alkool. Ndikimi i politikave publike në reduktimin e konsumit të alkoolit të gratë është një faktor kritik. Vendosja e kufizimeve mbi reklamimin e alkoolit, rritja e ndërgjegjësimit mbi pasojat e tij negative dhe ofrimi i programeve të ndihmës për ata që luftojnë me varësinë mund të kenë një ndikim të madh. Roli i medias dhe fushatave sensibilizuese është gjithashtu i tillë për të ndryshuar perceptimet dhe sjelljet rreth konsumit të alkoolit nga gratë. Përhapja e historive të suksesit dhe informacionit edukativ mund të ndihmojë në ndërtimin e një kulture më të shëndetshme rreth përdorimit të alkoolit. Përdorimi i teknologjisë dhe rrjeteve sociale ofron një platformë të fuqishme për të ndikuar në sjelljet e konsumit të alkoolit. Krijimi dhe përhapja e fushatave ndërgjegjësuese përmes këtyre kanaleve mund të arrijë një audiencë të gjerë dhe të nxjerrë ndryshime pozitive në sjelljet e konsumit. Shërbimet e këshillimit dhe ndihmës janë thelbësore për gratë që luftojnë me abuzimin e alkoolit. Këto resurse ofrojnë një hapësirë të sigurt për ndarjen e përvojave dhe marrjen e mbështetjes së nevojshme. Rëndësia e mbështetjes familjare dhe shoqërore në luftën kundër varësisë nga alkooli është jetike. Solidariteti dhe kuptimi mund të ndryshojnë rrjedhën e jetës së një individi që përballet me këtë sfidë.
Programe dhe iniciativa globale janë krijuar me qëllimin për të adresuar dhe ndihmuar në çështjen e konsumit të alkoolit nga gra. Këto përpjekje synojnë të ndryshojnë perceptimet dhe të ofrojnë zgjidhje efektive. Në të ardhmen, statistikat mbi konsumin e alkoolit nga gra mund të ndryshojnë nëse adresohen shkaqe premisore dhe ofrohet mbështetje e vazhdueshme. Edukimi dhe ndërgjegjësimi luajnë një rol të rëndësishëm në këtë proces. Hapat që mund të ndërmarrin individët dhe shoqëria janë të shumë, duke përfshirë ngritjen e vetëdijes, ofrimin e mbështetjes emocionale dhe financiare për programin dhe shërbimin që adresojnë abuzimin e alkoolit nga gratë.